Prodhimet bujqësore shqiptare po preferohen gjithnjë e më tepër në tregjet e rajonit dhe bashkimit evropian. Gjatë këtyre muajve të këtij viti, eksportet kanë njohur trend rritës dhe çdo ditë drejt këtyre vendeve nisen 15 trailera me produkte bujqësore. Eksportet e frutave dhe perimeve për periudhën e katërmujorit, sipas të dhënave të fundit që kemi të përpunuar nga drejtoria e përgjithshme të doganave, krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit kaluar, janë rritur rreth masën 20%. Gjatë vizitës në pikat e grumbullimit në Lushnjë, ministri e bujqësisë Frida Krifca tha se ambicia është që brenda kësaj dekade eksportet e prodhimeve bujqësore të arrin në 1 miliard dollar. Me fuqizimin e pikave të grumbullimit, jemi përpjekur që dhe sipërfaqja e serave të rritet. Dhe aktualisht kemi rreth 2200 hektar sera në rang vendi. Edhe në Lushnjë ka pasur një rritje të sipërfaqes. Tregjet ku shkojmë për eksport, filloi të evidentohet që ky prodhim ekselent që ne prodhojmë. Me këto 300 ditë diell që bëkohet ky produkt që vjen me një cilësi shumë të lartë, konsumatorët atje jo vetëm vlerësit, duhet ta dinë që është produkt shqiptar. Gjeografia e eksporteve bujqësore shqiptare është e shtrirë tashmë në 78 vende të botës.